19 shkurt 1951, pas shpërthimit të bombës në legatën sovjetike në Tiranë, propozimi Mehmet Shehut të pushkatojmë jashtë ligjeve, sigurimi shtetit, tre lista për 22 ekzekutime, nga Leonard Vejzi. Autorët e vërtet vazhdojnë të cilësohen si të pa identifikuar, por shpërthimi një bombe në territorin e legatës e ish bashkimit sovjetik, që ishte adashuar në Tiranë, e bëri shtetin shqiptar të asaj kohe të shpërthente në një val të egrës pastrimesh. Viktimet e radhës ishin ata për të cilët mendohej se bënin pjesë në kontingjent të politikës antistaliniste. Pikërisht, mbrëmjen e 19 shkurtit 1951, forcat dëshmuara policore, hetues dhe prokuror, mbërritën në legatën sovjetike të Tiranës, pas zhurmës së krijuar nga një shpërthim i fuqishëm në brendësitë të ambienteve të saj. Dëmet nga ky shpërthim, pikërisht në garazhin e makinave të legatës në rrugën e Durrësit, atje ku sot ndodhet Ministria e Arsimit, ishin të papërfillshme. Përveç disa xhamave të thyer, në pjesën e pasme të ndërtesës, ishte shtrëmbëruar dhe dera jashtme e garashtit, qepeni dhe shinat e saj. Vetëm kaq mjaftoi për ndërmarrjen e masave të ashpra të represionit ndaj kundërshtarëve të regjimit, mbështetur mbi të dhënat e sigurimit të shtetit. Ngjarja u mor me shumë zell nga Tirana zyrtare. Menjëherë u mbledh plenumi i Komitetit Qendror dhe më 20 shkurt Byroja Politike e PPSH-s. Shkelja e liçeve. Gjatë mbledhjes së byros, Mehmet Shehu, atëherë ministri i brendshëm, bëri ekspozen e ngjarjes dhe e theksoi: "Kjo është një ngjarje politike e kalibrit të madh, madje më e madhe se një atentat që mund të bëhej kundër ndonjërit nga ne." Mehmet Shehu kërkoi masa represive të jashtëzakonshme, pa marrë parasysh ligjet në fuqi, meqense sipas tij edhe herë tjetër kemi pushkatuar jashtë ligjeve në fuqi. Të arrestojmë rreth 100 apo 150 vetë, nga të cilët 10 ose 15 për tyre t'i pushkatojmë, duke zgjedhur sigurisht ata më kryesorët. Kjo masë do të procedohet me një masë tjetër spastrimi nga Tirana të familjeve reaksionare brenda një muaj. Ne duhet i përgjigjemi terrorit me terror, dhe këtë mund ta bëjmë plot ndërgjegje dhe me gjakftotësi. Ne i kemi përgatitur listat arrestimeve, dhe po t'jeni dhe ju dakord, veprojmë që sonte. Përvoja nga vrasja e Bardhok Bipës. Me sa duke sa herë që e ndjente veten ngushtë, kupola drejtuese e Partisë së Punës i shkelte me të dyja këmbët ligjet që kishte miratuar po vetë. Këtë e vërtetoi dhe fjala ish ministrit të brendshëm të asaj kohe, Mehmet Shehut, i cili vetëm 2 vite më pas do të mërohej në kryet e ekzekutivit. Një mas të tillë ne kemi marrë edhe kur u vra Bardhok Bipa, do me thënë kemi pushkatuar edhe jashtë ligjeve në fuqi. Citohet Mehmet Shehu nga proces verbali i mbledhjes së byros politike të datës 20 shkurt 1951, vetëm pak orë pas shpërthimit të bombës Enigma në oborin e brendshëm të legatës sovjetike në Tiranë. Me të gjitha masat e konsideruara si të marra, ishin dakord jo vetëm të gjithë antarët e byros politike, por edhe vetëm Enver Hoxha, i cili ishte pros pastrimit që do të bëhej nëpërmjet levave të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Gjykimi rekord. Nga proces verbali i mbledhjes së datës 20 shkurt 1951, shihet qartësisht se vendimi u mor në byron politike. E vetmja gjë që u bën nga sigurimi i shtetit kishte të bënte me përzgjedhjen e personave që do të burgoseshin apo pushkatoheshin. Nga listat e përgatitura me kohë në Ministrinë e Punëve të Brendshme, u zgjodhën dhe u shënuan me kryq ata të cilët cilësoheshin më të rrezikshmit për momentin. Arrestimi, akuza dhe gjykimi u bën në kohë rekord, ndërsa pushkatimi 22 personave u krye më datë 26 shkurt 1951, pra vetëm një javë nga dita e shpërthimit të bombës në oborrin e legatës sovjetike, për gjunja shtetërore. Nuk ishte rasti i parë dhe as i fundit kur qeverisë shqiptare i duhet të servilosej përpara një fuqie të madhe, por në rastin konkret, përgjunja bëhej ndaj Bashkimit Sovjetik. Përveç shprehjes që shmbrëm, ne kemi marrë masa për ruajtjen e të gjithë njerëzve sovjetik që ndodhen këtu si këshilltar, profesor, duke u vënë nga njerëzit tan për t'i shoqëruar që në fund të fundit ishte një detyrim i shtetit shqiptar. Ajo që të bën më shumë përshtypje janë fjalët e tjera të shqiptuara nga ministri i brendshëm Mehmet Shehu. Do të ishte mirë që ne si byro politike t'i bënim një telegram shokut Stalin ku t'i tregonim se si ka ndodhur kjo ngjarje. Kjo fatkeqësi e madhe, më mirë dhe t'i premtojmë dhe t'i sigurojmë se luftën kundër armiqve të jashtëm e të brendshëm do ta vazhdojmë akoma më me ashpërsi. Të gjitha këto tregonin se në fund të fundit epoka e miqësisë me jugosllavët kishte përfunduar dhe miqësia me sovjetikët po konsolidohej gjithnjë më shumë. Ekzekutimi 22 të pafajshmëve. Për çështjen e bombës në legatën sovjetike, sigurimi i shtetit hartoi 3 lista me më shumë se 100 vet. Në këto lista ishin shkruar emrat e personave që do të arrestoheshin edhe shënime biografie, aktiviteti para lufte dhe pas saj, si dhe akuza që mund t'ju bëhej. Në krah të emrit, u ishin vendosur edhe kryqe blu, që do të thoshin se ata ishin të piketuarit për t'u ekzekutuar. Në të trija listat ishin vënë kryqen e emrat e 23 personave, por të ekzekutuar rezultojnë 22 të tillë. Në datat 20, 21 dhe 22 shkurt, 102 persona të arrestuar u shoqëruan në zyrat e sigurimit dhe u mbajtën në burgun e ri të Tiranës. Më 25 shkurt, prokurori ushtarak, Siri Çarçani,
hartoi akuzat për 22 personat e parë. Sipas akuzës, këta persona ishin vënë në shërbim të spionazheve të huaja imperialiste, se ishin antarë të një organizate terroriste dhe kishin bërë propagandë për të rrëzuar me dhunë pushtetin popullor dhe se kishin hedhur parrulla pro shpërthimit të një lufte të re nga ana e imperialistëve. Në dokumente, thuhet se 22 vet janë ekzekutuar duke u kthyer 26 shkurti, ndërsa vendimi u dha një ditë më pas ekzekutimit të personave. Vendimi i ekzekutimit është firmosur nga kryetari i gjykatës së lartë ushtarake, Shuai Panariti, dhe antari Vangel Koçani, ndërsa nuk është firmosur nga Nonda Papuli dhe Hydai Bejo. Viktimat e ekzekutuar: Sabiha Kasimati, Pierin Kurakuqi, Andon Delhysa, Zhydi Heri, Gafur Jeheni, Jonus Kaceli, Manush Peshkopia, Mehmet Shkupi, Niko Lasa, Luka Rashkovic, Haki Kotra, Reis Selfo, Myftar Jakeri, Thoma Katundi, Hekurat Troka, Qemal Kasaruho, Tefik Shehu, Gjon Temali, Fadil Dizdari, Petro Komi, Pandelinova, Ali Qoraliu.